Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, Thënie për jetën, dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Nëse vuani nga dhimbja ose nga fryrja e barkut, atëherë mos hezitoni të provoni këto mënyra të thjeshta. Dhimbja e barkut, fryrja nga ushqimet e thata apo kapslëku, janë probleme që shumica e njerëzve kanë hasur në ndonjë rast apo ndonjë tjetër të jetës së tyre. Kapslëku ka një gamë të gjerë shkaqesh, duke përfshirë çrregullime të tilla si sindroma e zorrës irrituar dhe sëmundja e Parkinsonit. Gjithashtu kapslëku shumë shpesh është i lidhur me çështje themelore që lidhen me dietën. Për shembull, nëse pini shumë qumësht dhe jo ujë, kjo gjë mund të çojë në kapslëk. Ka disa mënyra për të lehtësuar këtë simptomë dhe për të ndjerë më mirë. Por cilat janë këto mënyra? Pini lëngjë të ngrohta. Fillimi i ditës me lëngjë të ngrohta si kafe ose çaj mund të ndihmojë në nisjen e sistemit të tretjes. Sigurohuni që të kundërshtoni efektet dehidratuese të pijeve me kafein, duke pirë një shtesë prej 2 deri në 4 gota ujë në ditë. Kumdha dhe drithra. Për ndihmë të menjëhershme në mëngjes, rekomandohet një mëngjes me drithra dhe fibra të pasura. Vaj ulliri. Mendoni për vajin e ullirit në trupin tuaj si naftën e një makine. Ajo bën gjëra televizin. Kjo është arsyeja pse rekomandohet të pihet një lugë gjethe me vaj ulliri me stomakun bosh herët në mëngjes. Spinaqi dhe portokalli. Përzieni spinaqin dhe ujë të ngrohtë dhe lëng të freskët të brokolit për të ndihmuar në pastrimin e tretësirës së zorrëve. Pas ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu. Por cilat janë arsyet pse keni fryrje të barkut, djegje dhe dhimbje? Gjëja e fundit që do të donit pasi keni shijuar një vakt të shishëm, është dhimbja e barkut apo edhe problemet pashmangshme të tij. Një nga arsyet është dispepsia. Një fjalë e moderuar me mos tretjen. Dispepsia shkakton dhimbje abdominale dhe fryrje. Sipas ekspertëve, një në katër njerëz përjeton dispepsi në një moment të jetës së tij. Ndërsa mos tretja është për një kohë të shkurtë dhe të shpejtë. Ju mund të keni dhimbje stomaku pasi keni ngrënë për disa arsye shëndetësore. Këto janë katër gjendje shëndetësore që shkaktojnë dhimbje të stomakut me njëherë pasi ju keni ngrënë. Sëmundjet e refluksit gastrointestinal. E njohur ndryshe si GERD është një gjendje e cila ndodh kur aciti i irriton mburojen e ezofagut, duke shkaktuar djegje dhe dhimbje të stomakut gjatë procesit të përpunimit të ushqimit. Ka shumë mundësi që të vuani nga GERD nëse pëlqeni ushqime të nxehta ose pikante, pasi largon dërgimin e acidit në ezofag. Nëse mendoni se vuani nga GERD, përpiquni të mos konsumoni ushqime pikante, kafein dhe alkol. Gjithashtu, nëse vuani nga kjo problem, këshillohuni me mjekun tuaj nëse keni probleme të mëtejshme, i cili do ju japë diagnozën. Dhe nëse keni probleme shëndetësore, ju do merrni mjekimet përkatëse. Sindroma e zorrës irrituar. Sindroma e zorrës irrituar është një çrregullim që shkakton dhimbje të stomakut, gazra, diare dhe kapslëk, si dhe dhimbje pas ngrënjes. Nëse keni dhimbje stomaku dhe vuani nga kapslëku ose diareja, është mirë të kontrolloheni nga një mjek specialist. Sëmundja celiake. Sëmundja celiake është reakcion imun ndaj konsumimit të produkteve me gluten dhe ndikon në mënyrë të ndryshme në shëndetin tonë. Në këtë rast kemi probleme me zorrën e hollë pas konsumimit të glutenit. Personat të cilët janë jo tolerant ndaj glutenit mund të kenë diare ose gazra. Ndaj nëse trupi juaj nuk e pranon glutenin, bëni mirë që të reduktoni përdorimin e tij. Vuani nga ulçra. Nëse keni gjithmonë dhimbje pas ngrënjes dhe vuani gjithashtu nga anemia, keni të përzjera, probleme me kalimin e ushqimit, gjakderdhje në jashtëqitje dhe keni rënë shumë në peshë, të gjithë këto shenja mund të paralajmërojnë se jeni duke vuajtur nga ulçra. Ndonjëherë dhimbjet janë kalimtare, por nëse janë të vazhdueshme dhe pas çdo vakti, është mira të konsultoheni me një mjek specialist. Mos ja anashkaloni këto probleme, por gjithmonë tregoni vëmendje ndaj shëndetit tuaj. Sa më shpejt që t'i kapni të gjitha problemet, aq më e thjeshtë do të jetë kurimi tyre. Prandaj, është e rëndësishme të parandalosh dhe jo të kurosh.
Pas të dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu. Dhimbje në fund të barkut dhe fryrje. Trajtimet më të mira natyrale për të problem. Konsumimi i tepërt i ushqimit dhe yndyrna, po edhe stresi, janë disa nga shkaqet më të përhapura të fryrjes së stomakut dhe dhimbjeve në fund të barkut. Megjithatë, ekspertët të cilëve u referohemi kanë identifikuar disa prej shkaqeve të dhimbjeve të këtyre zonave dhe fryrja e stomakut. Shkaqet më të përhapura të dhimbjeve dhe fryrjes. Fryrja në stomak dhe dhimbja në pjesën e poshtme abdominale janë shumë të përhapura mes njerëzve. Në raste jo të shpeshta, këto probleme janë normale, megjithatë ka raste kur ato bëhen shkak për shumë shqetësime dhe sëmundje të ndryshme që mund të prekin trupin tonë. Për shembull, fryrja mund të ndodhë për arsye të problemeve të mëposhtme shëndetësore. Bëhet fjala për konstipacionin ose kapslëkun, ndjeshmërinë e lartë ndaj laktozës ose gluteni, inflamacioni, çrregullimin e traktit gastrointestinal, problemet të zorëve, dhimbjet menstruale, prania e një cisti në vezore. Sipas ekspertëve, fryrja dhe dhimbjet në pjesën e poshtme abdominale ndodhin më së shumti tek femrat. Në shumë raste, fryrja dhe dhimbjet nuk burojnë domosdoshmërisht nga stomaku ose organet riprodhuese. Këto dy simptoma mund të ndodhen edhe për shkaqet e mëposhtme. Alergjitë nga ilaçet, efektet anësore të disa ilaçeve, hernia, infeksionet e rrugëve urinare, gurët në veshka, apendiciti. Trajtimet më të mira natyrale kundër fryrjes. Sipas ekspertëve, hapat e mëposhtëm janë disa nga mënyrat më të mira për të zgjidhur fryrjen e barkut. Aktiviteti fizik, vezorët në lëvizje dhe rrjedhimisht ndihmon në çlirimin e gazrave të akumuluar në stomak. Për më tepër, ecja funksionon edhe kundër konstipacionit. Fibra në mënyrë graduale. Ngrënia graduale e ushqimeve të pasur me fibër ndihmon në parandalimin e konstipacionit dhe të fryrjes. Doza ditore rekomanduara e fibrës është 25 gram për gratë dhe 38 gram për burra. Megjithatë, duhet të tregoni kujdes me fibrat, sepse konsumimi i tepërt i tyre mund të shkaktojë shumë gazra dhe fryrje. Duhet të pini më shumë ujë. Ekspertët rekomandojnë zëvendësimin e pijeve të gazuara me ujë. Këto pije shkaktojnë më shumë fryrje të stomakut dhe për më tepër janë të pasura me sheqerna, të cilat mund të shkaktojnë shumë efekte anësore për shëndetin tonë. Ushqyerja e rregullt. Njerëzit zakonisht ndjehen më të fryrë kur kanë vakte të rënda. Kjo mund të shmanget nëse njeriu konsumon disa vakte të vogla gjatë ditës, të cilat do ta marrin sistemin tretës në lëvizje. Përtypja e shpejtë e ushqimit lejon gëlltitjen e ajrit dhe akumulimin e tij në stomak. Pirja e lëngjeve me pizzë gjithashtu lejon akumulimin e ajrit në stomak dhe rrjedhimisht lejon fryrjen e stomakut. Ndaj hiqni dorë nga këto përdorime. Duhet të tregoni kujdes me kripën. Kripa e tepërt mund të shkaktojë një akumulim të madh të lëngjeve në trup. Një gjë e tillë do të shkaktojë ëndje dhe fryrje të stomakut, të këmbëve dhe të duarve. Ndaj reduktoni sasinë e madhe të kripës dhe gjithashtu përdorni atë në mënyrë të moderuar për të mos patur asnjë problem shëndetësor, gjithashtu për të mos patur edhe fryrje të stomakut. Një vizitë tek mjeku. Në disa raste fryrja e stomakut mund të ndodhë si pasojë një problemi mjekësor. Këtu përfshihet inflamacioni i zorrës, koliti, cisti vezoreve të tjera. Një vizitë tek mjeku do ju ndihmojë të përjashtoni problemet mjekësore dhe të fokusoheni tek ushqyerja për të eliminuar fryrje. Është rëndësishme të kushtoni një vëmendje të madhe të gjitha këtyre metodave të cilave ne ju paraqesim për të patur një shëndet sa më të mirë. Gjithashtu është rëndësishme të ushqeni në mënyrë të shëndetshme, mos ta teproni me ushqimin dhe pijet e gazuara, të cilët mund të shkaktojnë fryrje të stomakut dhe probleme të tjera shëndetësore. Ushqyerja e shëndetshme është një nga rolet më të rëndësishme dhe më funksionare për shëndetin e stomakut. Gjithashtu, nëse vuani një nga këto probleme, është e mira që të konsultoheni me një mjek specialist. Prandaj, sa më shpejt që të kapni problemin tuaj, aq më e thjeshtë do të jetë ai për të kuruar. Çdo shenjë që trupi juaj jep, është e mira që të kushtoni një rëndësi të veçantë dhe të mos lini pas dore asnjë shenjë të cilat trupi juaj mund t'i paraqesë.
Pas ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe t'a shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tuaj.